Dëmtimi i shkollave nga tërmeti dhe kushtet e reja të diktuara nga pandemia COVID-19 do të kushtëzojnë mësimin me turne në disa shkolla në rajonin e Veriut. Drejtori rajonal i arsimit, Bardhok Pulaj, thotë se në qarkun e Lezhës janë 5 shkolla të dëmtuara. Aktualisht janë 2 në Lezhë dhe 3 në Kurbin, si që dini po ndërtohet shkollare në Shënkoll, po kështu në Mamuras, po kështu në Gjorë, pra janë po kështu në Laçë, janë shkollat të cilat janë në ndërtim dhe kanë dalë në sipërfaqe dhe shpresojmë, sidomos për shumë shkolla Shënkollit që unë e kam parë vetë, ajo besoj që në 10 orë do të nxënësi do të akomodohen në Shënkoll. Vetëm në Kurbin, për arsye të 3 shkollave që janë në ndërtim për arsye të tërmetit, mund të zhvillohet mësim me 3 turne. Në këtë rast, ne kemi të gjitha mjetet e nevojshme, ndërkohë bashkit po bëjnë gati në të gjitha shkollat, ne kemi komunikuar edhe në rrugë zyrtare me shkollat dhe me bashkit përkatëse, po ndërhyhet në këto shkolla. Ndërsa ka nisur puna për ndërtimin e 4 prej tyre, shkolla nënvjeçare Gjergj Kasioti vazhdon të qëndroj në këmbë edhe pse është e dëmtuar. Aty ende s'ka nisur puna për shembjen e godinës dhe ndërtimin e sërës. Shkolla nënvjeçare Gjergj Kasioti në Lezhë është një nga shkollat ku nuk do të nisë procesi mësimor me 14 shtator. Kjo godinë u dëmtua nga tërmeti 26 nëntorit e vitit 2019 dhe ende nuk ka nisur puna për shembje në këti objekti. Drejtori arsimit tha se nxënësit e Gjergj Kasiotit pritet të zhvillojnë mësim tek gjimnazi i vjetër i Lezhës. Një nga problemet që ne kemi në Lezhë është shkolla Gjergj Kasioti, e cila është jashtë funksionit si ndërtesë, ndërkohë kemi biseduar dhe po punohet nga bashkia, për të dhënë në funksion gjimnazin e vjetër, në mënyrë që derisa ndërtohet shkolla re, shkolla Gjergj Kasioti, të zhvillojë mësim me 2 turna në godinën e gjimnazit të vjetër. Në rajonin e Veriut janë 77 shkolla nënvjeçare dhe 32 shkolla të mesme që këtë vit shkollor do të punojnë me turne, pasi numri i nxënësve në klasa është më shumë se 15.